E zemër që qa kum lejko me më vjerë në domë ato, qëre qa përshun. Nëse dëni një jetë të lumëtër, thua një dua një një tjetërit, moja një dorë një një tjetërit, besoni një një tjetërit, po thot kur mos shkoni me flajtë nervoz, edhe po thot gjithë mund pëth dhe para se me flajtë. Shë për mje? Po na asë një nëse praktikojnë, abre. Po për qa ta dhe e kum lej zemër, që mi posë në domë ato, edhe mi anis mi lëzu, edhe mi anis mi praktiku, a mu reversët prej! O, kryu që më stanin! Zemër, a bën me dojt ashtë me shok pak? Okej, okay, kalosh mirë. Okej, okay, fajm dit. A me të puth që tash a para se me flajt? Jo, s'ki nevoj, më stani. Ani po të puth një prej shpis për meje. Okej, zemre jem. Pas ma nevoj me qit parfem. Ti te ndërgoj të qes do. Mirdita. Mirdita, urnani? Dhe është ta një parfem be me këshyr? Po, kem më ndryshme, kem Dior Savash, kem YSL, kem Versace. A dhe me provu qëto Dior Savash, shumë i mirë. Hajta ma te provu qëto, se po thujnë që e mirë. Që po ta qes pak ngesh, ta ma gishtin? Uff, alkohol për janera. Hajt qëtë ma qëtu be ngrësht? Okej, bro, që? Ja, jas, për janera be. Hajt qëtë ma ndurën tjetër? Yes, penibe diçka jera di ndryshe diçka po vjen. Ha, i kom ly durt me pomadë nashta, por çata u përzi jera. Ha qit ma qito, qito aha, në tepa. Okej, okay, qe. Di qysh si sot, si parfem. O, oh, i kom vesh teshat e lome, por çata u përzi jera tashti. Qysh me abu, ve? Aha, okej, okay, a di qysh po. Unë e peqes na her e të shtin e kry kështu, hajde. Yes, speni, speni diçka. Hajde dhe njerë! Uaba! Hajde dhe njerë, hoppa! Vole! Shabalo, halo! Yes, po më pëllqej ka valla. Së pëtë pëllqen? Qysh mu e së pëtë pëllqen këtë parfimin e hargjita e tën këtë show të abuene dhe së pëtë pëllqen, ha? Paj, së pëtë di ty bef. Falim dhe shumë, po së pëmë pëllqen. Dhe njësoj e një qilë? Që janë i dejsoj e në qilë. Lje me këto fore por zote se qëta shtë den mo kërë sytë kom e të po. Deri kurshtu keni me provu pa thima edhe me hecë mës mu këthimo, ha? Dhe në kja me të bop, s'ko pare bop, që me bo? Hej, atë pëllqe që kjo foto që e kum qizë Snapchat? Aj, jo se kum post, kam Snapchat. Qështë është e mundër mërë mës me post njëre Snapchat? Tja din që knoqër hëtë be, ki efekte me bu me ftyra shtu video me lu e sene. He, zoti, hajre bot. Nese, edhe në Instagram e kum qita, asë se ke poa? Po jo, se asë Instagram nuk ka. Asë Instagram s'ki? Qysh mërë është e mund është? Qysh po jeton mërë ti vlo? Qështë si kejt bot a vlo? Qa ko këtu? Vesh më shumë thuj që asë Twitter s'ki? Kja me që marë Twitter e alla ile. Qysh mërë është e mund është? Qysh mërë e... Ku i shpreh ti fjollt? Ku i qet ti fjollt? Ku i... Qa mërë mërë ti vlo të nditën ti kështu? Qështu me vlo? Njetë normalja vlo. Qa ko këtu? Nëse du me qit foto ose me shunaj, se një qesë në Facebook, veç Facebook kam, qa ko? Qysh mu e ki veç Facebook? Ti ja jim veti mëre? Ti me pos Facebook është si me shku me pikofin në dëmë të pleshve bre? Kuku që që anë e qka u bo bre se më shtinë në stres të ashti, qka dhët me bo vlo? Qu, he se ti ki nevoj me shku të psikolog, he, qu? A qa s'kja qko këna? Doktor, kjo shoku jem nuk është ka përdur rjetës sociale, po më interesën me ditë, qka ko kjo kështu, qysh kështu? Po e vrejta, se e bo shtyre vrejta, se këta që e përdorin telefonin shumë si kur ti, e kam ftyrën ma të zbet, a këta që se përdorin, e kam ftyrën e kuqë qështu. Po e bedi, bedi që ka, kjo u kopë në smujen e vjetra panomizmi. Ku kuqim që, që është ata, a ku me dika? Jo, jo, mësë tët, nuk është një smunje vdekje pruse. Vjetra panomizmi është një smunje e cila është njëri met me ato të vjetrën, si kur atëhere që është kam pos telefona, as televizora, as kur gjatë, qaq. Kështu që do është mja njës me vazhdu mi përdojrë të sene që me heke smunje. Aha, u bo, bro. Falem dhe shumë, u bo, doktor. Kejtë kom jam su një ka një. Hadi, luqke. Tash do t'ju tregoj një historje të dhëmshme dashurie të këtij djaloshi të ri. Ky djalushe e ka pos pik dopt pasulin. Dhe soher ka hongër pasul ka purdh shumë, su në kanal. Dhe një dit ky djalushi njoftohet me këtë femnën dhe dashurohet me to. Dhe një dit ajo femna e fton të shpia për darë për me njoftu me babën e vetë. Kur shkon ky djalushi të shpia e femnës, nuk kini me besu se qa ka pos për darkë. Ata për darkë i kanë qit pasul, plus edhe ato me mish.
Po ki djalosh s'ka pas çare pa e hangër se i ka ardhur kërcë dhe ja ka kohët shumë. Por mos siçi ka hangër pasol ky djalosh i ka por s'ka mujt me majt. Dhe femna ati djaloshi u bën nervoz dhe i ka thon çu dil jashtë, u bën e hor para prendve. Dhe ky djalosh i ka hangër pasol shumë për inati edhe ja ka nis me por shumë edhe e ka vret çka talent me bo beatbox me por. Dhe kur shkon në got talent ata e pëlqejn shumë dhe fiton milionat. Dhe kjo femna kur e shet që ka bu pare, shkon mi full prap. Ky djali e vren që ka ardhë veç për interes edhe ja thot një 2-3 fjallë të rana. Ky djali e qon komën të nalt edhe e jep një mesaj me purdh. Që do të thot, ti mle për purdheq, une i buna milionat me purdh. Ta shti... Qumër e mo që e të bë halon gjëmi e, që ha des me hungrë bë, qumër e trolloni zona, qumër hungrë bë, kajtë ma shpejt dhe të mu bukot, hec, hec që, hec se përshkoj në bazen, në për do, lajte! O së më pigjoj shurë se të vreqe e herë dhe. Po trolloni. Ne i kemi vaksinat më të mira, të cilat janë Pfizer, Moderna dhe Johnson & Johnson. Faleminderit. Qëre ju mangupa, na e kena bu vaksinën këndër COVID-19-it, e cila është Sputniki. Faleminderit, hadër tu. Ne e kemi vaksinën këndër COVID-19, e cila është AstraZeneca. Faleminderit. Edhe na e kena zbulu vaksinën këndër COVID-19-it, e cila është Sinopharm. Faleminderit. U kryda dhe heqe mo heqe. Edhe këto mës të morë shëvesh, mo unë s'dip se pikëshur një lojme t'ju. Bëni rahmet zëti i rujt i sholla, bëni rahmet nëj vaksina nëj fena, se s'kirë në. Bile vish një pik nësi ju ka mirë pe i vaksis, o, pasha zëti që shtu ka një dy pika. Mo e shol, mo e shol. Bëni rahmet një mëna një se s'kirë. O, Allah i trujt i sholla, o, faliminderit që, hej, gjepja 20 vjeta, ka një pika, mërë rëver, se s'kirë, hajdi. Alo! Alo, ha, ku je? Që e kom dorë me shuk? Që, ka të vish blimin një dibuk, një jogurt, dhe speca, dhe pas... Kvizjona, mirë blum, uj, edhe dhe suka meri, po... Dhe kastraveca, bli edhe pasol, më sara, o bu, hajde pro, hajde ka lesh mje, tëm! Oj non, nuk kam pare, oj non! Qërë mërë ma më shelin ftyr? Alo, ha, qa bo? Alo, oj non, adhin që të sena që më themi bli? Po, po, merë edhe, hajde, ma shpejt, hajde! Deshta me t'ka dhu që nuk kom... Qërë mërë apet mërë mërë, qërë mërë për qysh mërë, kështu për qëllë mërë, për moje bërë telefoni herë mërë, moje mërë... Qërë apet, e trëllon i zonë. Qërë mërë më pëshili, shpo fulla!